Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Edhe në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, i cili së fundi pësoi një rritje në nivelin më të lartë të mundshëm, kur në Bruksel vetëm pak ditë më parë Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe Presidenti i Republikës së Serbisë Aleksandar Vučić u takuan veçmas me kancelarin e Republikës Federale të Gjermanisë Olaf Scholz, me Presidentin e Republikës së Francës Emmanuel Macron, Kryeministren e Italisë Giorgia Meloni, si dhe zotin Joseph Borrell dhe Miroslav Lajçak. Pikërisht, impaktin që ky takim ka në raportet aktuale mes Kosovës dhe Serbisë dhe mbi të gjitha, cili do të jetë e ardhmja e ecurisë së këtij dialogu, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Washingtoni të jetë zoti Eduard P. Joseph, i cili është një ndër njohësit më të mirë të marrëdhënieve ndërkombëtare, është autor i shkrimeve të pafundme në disa prej organeve më autoritare ndërkombëtare të marrëdhënieve publike. Zoti Joseph, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është kënaqësi dhe privilegj për mua të flas me ju. Është privilegji im të flas me ju, ju lutem. Zoti Joseph, një sentencë e vjetër e Winston Churchillit thotë: Ballkani prodhon shumë më shumë histori se sa mund të konsumoj. Unë besoj se vetëm Kosova dhe Serbia e konfirmojnë fuqimisht këtë sentencë edhe 80 vjet pasi ai e tha. I don't agree with that quote of Winston Churchill, as brilliant as he was. No. I do not see these issues. Në fakt, unë jam dakord me citatin e Winston Churchillit, edhe pse ishte shumë i zgjuar. Jo, nuk i shoh këto çështje si disa lloje mosmarrveshjesh të pasgjidhshme që janë midis vendeve të Ballkanit dhe popujve të Ballkanit, që nuk kanë zgjidhje dhe në një farë mënyre njerëzit në Ballkan janë të prirur në mënyrë unike për të luftuar dhe për të zvarritur. Nuk jam dakord me asnjë nga këto. Unë besoj se është e vështirë, por jo e ndërlikuar. Është e drejt për drejt. Arsyeja dhe kjo është shumë e rëndësishme, Franco. Kjo është shumë e rëndësishme që ta kuptojnë teleshikuesit tuaj. Ekziston një arsye parësore pse ky konflikt ka vazhduar mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo arsye është se Evropa nuk është e bashkuar. Janë 5 vende të BE-s, 4 prej tyre i përkasin NATO-s. Ata janë Greqia, Rumania, Slovakia dhe Spanja, që nuk e njohin Kosovën. Kjo është arsyeja pse këto negociata janë kaq të vështira. Sepse kjo do të thotë se Serbia ka ndikim të qëndësishëm mbi Kosovën, do të thotë se Serbia nuk ka asnjë nxitje për ta zgjidhur këtë. Sepse për sa kohë konflikti mbetet i hapur, Kosova është e izoluar. Nuk mund të antarësohet në NATO, nuk mund të antarësohet në Bashkimin Evropian. Pra, gjithçka që duhet të bëjë Serbia është të ruajë status quo-n. Kjo është arsyeja pse e marrim presidentin Vučić me gjithë këtë absurditet, duke pretenduar se dëshiron të antarësohet në Bashkimin Evropian, por ndërkohë ai promovon agjendën ruse. Pra, kjo është arsyeja dhe prandaj nuk jam dakord me Winston Churchill. And this is why we get President Vučić with all of this charade pretending he wants to join European Union, but meanwhile he promotes a Russian agenda. So that is the reason, and that's why I do not agree with Winston Churchill. I see. Mr. Joseph. Kuptoj. Zoti Joseph, ju përmendët presidentin Vučić. Ai edhe në fjalimin e tij të fundit, pra në fjalimin e tij të fundit për Kosovën, u shpreh: nuk do ta nënshkruaj kurrë pavarësinë e Kosovës. Njohja e Kosovës nuk është çështje për ne, dhe këtë ua kam përsëritur disa herë partnerëve tanë. Pra, ai është mjaft i vendosur në vendimin e tij për të mos e bërë. Well, this is what we're going to find out, and this is why I really appreciate the opportunity to speak with you, because this is truly a momentous time. Now, this is really the moment of truth. Kjo është ajo që ne do të zbulojmë, prandaj unë e vlerësoj vërtet mundësinë për të folur me ju, sepse kjo është vërtet një kohë e rëndësishme. Tani ky është vërtet momenti i së vërtetës, sepse tani keni SBA-n, Mbretërinë e Bashkuar, Francën, Gjermaninë dhe Italinë. Ata tani kanë dhënë propozimin e tyre për këtë, propozimin e tyre për ta zbutur dhe për ta arritur përfundimisht këtë marrëveshje, që gjoja Serbia dhe Kosova e pranuan muajin e kaluar.
Pra do të zbulojmë se presidenti Vučić ka shpallur zgjedhjet. Sigurisht që do të ketë kohë. Ai do të dojë kohë për të formuar qeverinë dhe do të përdorë të gjitha këto për të vonuar, por tani është momenti i së vërtetës. Ky propozim përfshin atë që Serbia ka këmbgulur, detajet për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Këtë kanë kërkuar dhe këtë përfshin ky propozim. Pra ai është në dorën e tij tani për ta pranuar zyrtarisht dhe kjo do të thotë në nënshkrim mund të diskutojmë cilat janë kushtet e njohjes. So it is up to him now to formally accept it, and that does mean signing. We can discuss what it means. Jeni i sigurt, zoti Joseph, se presidenti Vučić do ta nënshkruaj? I referohem përsëri fjalëve të presidentit. Ne jemi të vetëdijshëm çfarë ka pranuar Serbia dhe çfarë kemi miratuar në parlament në përputhje me këtë. Dhe ne do të veprojmë me përgjegjësi në përmbushjen e zotimeve tona, por përsëri nuk do ta nënshkruaj kurrë pavarësinë e Kosovës. He can interpret it either way. I mean, if he wants to say, because let's remember here what this proposal is all about. This proposal is based on... Ai mund ta interpretoj sido që të jetë, dua të them, nëse do të thoshte sepse le të kujtojmë këtu me çfarë ka të bëjë ky propozim. Ky propozim bazohet në 2 Gjermani, ju e kuptoni, në 2 Gjermani, ku nuk kishte de jure zyrtare, siç e quajnë në latinisht, njohje de jure, por ishte njohje de facto. Ky ishte koncepti. Koncepti u ndërtua rreth të gjithë konceptit që SBA, Franca, Gjermania, të gjithë ata në BE, se kjo është diçka tjetër përveç njohjes zyrtare. Pra, por tani është testi, sepse presidenti Vučić u tërhoq dhe nga kjo e ashtu quajtur njohje de facto 2 Gjermanit. Ai e ka shkelur atë marrëveshje dhe natyrisht, ne e dim se kryeministri Kurti ka detyrimet e veta, ka përgjegjësinë e tij ndaj serbëve të Kosovës. Pra ky është një aspekt tjetër, por nuk e dim ende përgjigjen dhe do ta dim. Por ajo që po ju them është se ky është momenti i së vërtetës ku do ta zbulojmë. Ju lutem. Zoti Joseph, Ursula von der Leyen që vizitoi Prishtinën dhe Beogradin, teksa fliste me presidentin e Serbisë, nënvizoi: "Kemi nevojë për normalizim mes Serbisë dhe Kosovës. Sulmi i dhunshëm i 24 shtatorit në veri të Kosovës është krejtësisht i papranueshëm. Autorët duhet të mbajnë përgjegjësi dhe të dalin përpara drejtësisë. A mendoni ju se komuniteti ndërkombëtar është plotësisht i vetëdijshëm se kush e organizoi sulmin e 24 shtatorit, por ndërkaq, siç thonë ata, kemi nevojë për një hetim të plotë." I have two things to say about this, okay? Number one is... Kam 2 gjëra për të thënë për këtë, mirë. E para ka të bëjë me hetimin, mirë. Pra, këtu është ajo që duket qartë në bazë të sasisë së municionit dhe automjeteve të individëve të përfshirë. And the vehicles and the individual involved. Pikërisht. Imagine we didn't have a picture, a photograph of Milan Radojic. Imagjinoni të mos kishim një fotografi të Milan Radojic. Atëherë as nuk do ta dinim dhe do të thoshim se ishte vetëm një grup, por Milan Radojic ishte në pozicionin, ishte numri 2 në listën serbe. Dhe ne I dim përgjigjet e listës serbe për Beogradin. Pra, ideja që në një farë mënyre qeveria serbe, shteti serb nuk ishte në një farë mënyre I vetëdijshëm dhe I përfshirë, është jashtëzakonisht e vështirë të besohet. Është jashtëzakonisht e zorshme të besohet, por kjo është vetëm pika e parë. It's extremely difficult to believe, but that's only point 1. Po. Point 2 is, and this is the point I made. Pika 2. Këtë I thash edhe Miroslav Lajçakut në Budva muajin e kaluar. Po ashtu edhe ambasadorit Christopher Hill në Beograd, gjithashtu muajin e kaluar, secilit prej tyre në forumin publik ja theksova. Çfarë do të thotë hetimi I tyre për 24 shtatorin? Ne dim çfarë ndodhi nga 25 shtatori. Dim që Aleksandar Vučić u përshkallëzua pas faktit kur ai nuk kishte nevojë të përshkallëzohej dhe madje dërgoi armatime serioze në kufirin e Kosovës, që shkaktoi reagimin e shtëpisë së bardhë. Serious armaments to the border of Kosovo that caused a reaction by the White House. Correct. E drejt. So what are we talking about here? Pra, për çfarë po flasim këtu, me gjithë këtë dhe misterin? Pyetja është, a do të përballojnë më në fund këtë situatë SBA-ja, BE-ja dhe fuqitë e mëdha të Bashkimit Evropian? A do ta shfrytëzojnë rastin, siç u kërkova Miroslav Lajçakut, për ta shfrytëzuar këtë mundësi aty ku është tani, ndikim mbi Beogradin për ta mbyllur përfundimisht këtë çështje. E përsëris, sigurisht, Kosova ka detyrimet e veta këtu, por Beogradi
e ka shfrytëzuar dizavantazhin që ka pasur deri tani. But it has been Belgrade that has exploited this advantage that it's had up to now. Zoti Joseph, sipas këndvështrimit tuaj, cili është ndikimi që ka ky sulm apo më saktë, ky akt terrorist në negociata, sepse jemi dëshmitar të faktit që 5 emisarët më të mëdhenj të Bashkimit Ndërkombëtar dhe Shteteve të Bashkuara vizituan Prishtinën dhe Beogradin dhe më pas në Bruksel, 5 udhëheqësit kryesor të Bashkimit Evropian u takuan veçmas me Vučićin dhe Kurtin. Mendoni se ky është momenti kur gjërat ndryshojnë rrënjësisht për të përshpejtuar dialogun dhe për të gjetur një zgjidhje përfundimtare mes këtyre dy vendeve? Yes, we can't talk about a settlement that is truly final. We cannot even Po, nuk mund të flasim për një zgjidhje që është vërtet e mirë. Ne as nuk mund të diskutojmë për këtë, sepse në tryezë është, siç thash, njohja de facto. Pra, nuk është edhe nëse Serbia do ta pranonte këtë propozim. Nuk është vërtet përfundimtare dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse duhet të kuptoni që Kosovës i kërkohet të bëjë lëshime të rëndësishme këtu, që është themelimi the establishment of I asociacionit. I asociacionit. Edhe nëse Serbia i respekton detyrimet e saj, shkon vetëm në një farë kufiri për këtë. Nuk kërkon asnjëhje të mëparshme. Kjo është shumë e rëndësishme. Ky nuk është një detaj. Shikuesit tuaj duhet ta kuptojnë këtë, Franco, që nuk është një detaj. Do të thotë edhe nëse Kosova dhe Serbia bien dakord për këtë marrëveshje, nuk do të thotë se Kosova ka një rrugë për t'u antarësuar në NATO ose në Bashkimin Evropian, sepse ju thash në fillim, ata që nuk e njohin, nuk e di ma do të ndryshojnë qëndrim apo jo. Dim vetëm se SBA-ja thotë që do të përpiqet t'i bindë për këtë. Pra, kjo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, po, para 24 shtatorit, Vučić ishte këtu. Of this. So that's very important. Quickly, on the other part, yes, before September 24th, Vučić was here. Po, Kurti ishte këtu. e sakt. Tani është e kundërta dhe varet nga SBA-ja. BE-ja dhe fuqitë e mëdha të përfitojnë nga kjo dhe më në fund të paktën të zgjidhin mosmarrëveshjet. Mr. Joseph, it was Zoti Joseph, të premten kryeministri Kurti tha në kuvent se drafti i ri apo plani i ri për asociacionin është në përputhje të plotë me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe ai e ka pranuar atë. A do të thotë kjo se i gjithë presioni i komunitetit ndërkombëtar tani do të përqendrohet vetëm tek presidenti Vučić? It should be. If, in fact, Prime Minister Kurti has accepted... Duhet të jetë nëse në fakt kryeministri Kurti e ka pranuar propozimin dhe siç e thash, ai propozim me sa duket, tani nuk është publik, por me sa kuptoj unë, përmban shumë detaje. Shumë detaje për kërkesat e serbëve, kërkesat e Serbisë dhe të këtij asociacioni. Nga Beogradi kemi dëgjuar vetëm asociacioni. Is association. E sakt. If Prime Minister Kurti has actually accepted... Nëse kryeministri Kurti e ka pranuar në të vërtet këtë, është një hap i madh përpara dhe do të thotë se tashmë përgjegjësia i takon presidentit Vučić. Dhe them që duhet i kërkohet ta nënshkruaj këtë marrëveshje. Duhet i kërkohet sepse kur nuk nënshkroi në Ohër, ai bëri shaka me të dhe më pas ai bëri deklaratë që nuk ishte shaka. Bëri veprime që nuk ishin as pak shaka, por që tregonin se nuk kishte një qëllim të mirë dhe serioz për të përmbushur marrëveshjen. Ju lutem. That showed that there was no good, serious intention to fulfill the agreement. Please. Mr. Joseph, you are... Zoti Joseph, ju po e ndiqni fushatën politike për zgjedhjet e përgjithshme që do të mbahen në 17 dhjetor në Serbi. Kosova vazhdon të luajë një rol kyç në politikën e brendshme të Serbisë. Kemi gjithashtu edhe partitë opozitare atje që janë ndoshta më agresive ndaj Kosovës se sa presidenti Vučić. Si e konsideroni ju këtë mundësi apo pse jo, edhe fobi kundër Kosovës në Republikën e Serbisë? In the Republic of Serbia. Well, we have an expression that says the chickens come home to roost. That's an expression that we say. And if you are... Ne kemi një shprehje që thotë, kërko në të kaluarën kur do të dish të ardhmen. Kjo është një shprehje që e themi ne.
Nëse jeni Aleksandar Vučić dhe përdor ndikimin e madh në media për të krijuar vazhdimisht një qendrim armiqësor ndaj fqinjit tuaj Kosovës, atëherë e kaluara kthehet në të tashmen. Kjo do të thotë se publiku dhe partitë opozitare janë të gjithë të inatosur dhe të zemëruar për Kosovën. Përsëri theksoj se sidomos veprimet e presidentit Vučić pas 24 shtatorit mund ta kishin qetësuar situatën. Vetë Kisha Ortodokse Serbe, institucioni më konservator në vend, distancohet plotësisht nga operacioni në Banjsk. Madje shprehu ngushëllime në deklaratën e saj fillestare vetëm për policin kosovar Afrim Bunjaku që u vra. Spërmendi 3 serbët që u vran. Kjo do të thoshte se vetë presidenti Vučić mund ta kishte qetësuar, por zgjodhi të bënte të kundërtën. Tani ta paguaj çmimin politikisht. The 3 Serbs who were killed. And that meant that President Vučić could himself also have just calmed it down, but he chose to do otherwise, and so let him pay the price now politically. Zoti Joseph, a mundet Serbia përmes politikës së saj të mosnjohjes ta bllokojë perspektivën e Kosovës drejt integrimit në Bashkimin Evropian? Unfortunately, this could be the case. Because as long as the 5 EU countries, that is Greece, Romania, Slovakia, Fatkeqësisht mund të ndodhë, sepse për sa kohë 5 vendet e BE-s, Greqia, Rumania, Slovakia, Spanja dhe Qipëria, për sa kohë thonë nuk do ta njohin Kosovën derisa ta njohë Serbia, atëherë këtë situatë do të kemi. Pyetja është, si do të ndryshojë pozicioni i tyre tani që ka pranuar Kosova? Si e ka pranuar këtë propozim të ri? A do ta aprovojnë ata për shembull aplikimin e Kosovës për antarësim në BE? Gjithmonë theksoj këtu, më e rëndësishme se BE-ja është rruga e Kosovës drejt NATO-s, sepse është shumë më e rëndësishme se BE-ja, sepse antarësimi në NATO është shumë më kohëshkurtër. Antarësimi në NATO i siguron Kosovës atë që i nevojitet. Në fakt i siguron Serbisë atë që i nevojitet, sepse i jep fund konfliktit aty, i jep fund çdo perspektive që Serbia të vazhdojë të bllokojë Kosovën. Për sa kohë Kosova ka një rrugë të gjatë drejt antarësimit në NATO, pozicioni i Serbisë ka mbaruar. Kjo do të thotë se ndikimi rus dhe kinez në OKB është shumë dytësor. Ju lutem. And any prospect of Serbia continuing to block Kosovo. As long as Kosovo has a path to joining NATO, Serbia's position is finished, and it means Russian influence and Chinese influence at the UN is very marginal. Please. Mr. Joseph, Zoti Joseph, cila është drita në fund të tunelit që shihni ju në lidhje me mënyrën se si Kosova dhe Serbia mund dhe duhet të zgjidhin këto probleme shumë të ndërlikuara, siç e keni shpjeguar deri më tani? Very complex problems as you have explained so far. I will tell you again, the key is within the US and its major EU partners, France, Germany, and Do t'ju them përsëri, Chelsea është brenda SBA-s, është një partner kryesor i BE-s, Franca, Gjermania dhe Italia bashkë me Mbretërinë e Bashkuar dhe vetë Brukselin. Zoti Borrell dhe zoti Lajçak atyre ju dha një mundësi e artë më 24 shtator me këtë operacion të pabesueshëm dhe shkatërrues që serbët po komplotonin. Gjë që ka shumë të ngjarë të përfshinte vdekjet e ushtarëve të NATO-s, duke përfshirë ushtarët amerikan, kishin komplotin e tyre. Tani është Chelsea i kësaj drite në tunelin që ju kërkuat, Franco. Chelsea është nëse ata, SBA-ja, BE-ja dhe partnerët kryesor të saj e shfrytëzojnë këtë mundësi për të mbyllur përfundimisht këtë kapitull dhe për të realizuar këtë marrëveshje. Gjithashtu siç thash është BE-ja duke përfshirë Spanjën dhe partnerët e saj që nuk e njohin Kosovën. Ata duhet të pranojnë një farë përgjegjësie dhe Borrell dhe Lajçak që vijnë nga Spanja dhe Slovakia kanë përgjegjësinë e tyre të veçantë për të bindur Spanjën, Slovakinë dhe të tjerët që miratojnë aplikimin e Kosovës për t'u antarësuar në BE. Do ta them shumë qartë, e gjithë kjo është gjithashtu në interes të Serbisë. Ju lutem. Spain and Slovakia and the others to approve Kosovo's application to join the EU, and I'm going to say this very clearly, this is all in Serbia's interest as well.
Please. Mr. Joseph, what do you make of the policy Zoti of the Joseph, United si e vlerësoni ju States politikën e towards Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj këtij dialogu? Të gjithë udhëheqësit e lartë politik amerikan kanë nënvizuar mesazhin se po e mbështesin dialogun e udhëhequr nga Bashkimi Evropian. A ka qenë kjo një politik mjaft e fortë nga Shtetet e Bashkuara, duke marrë parasysh peshën e tyre, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Serbi? No, it has not been. No, it has not been. And I pointed this out, and your viewers are welcome to watch. They can see my... Jo, nuk ka qenë. Nuk ka qenë, e kam theksuar këtë dhe shikuesit tuaj janë të mirëpritur ta shikojnë. Ata mund të shohin pyetjen dhe komentin që kam bërë dikujt, që e kam njohur dhe e kam respektuar për një kohë të gjatë, ambasadorit Chris Hill. Mund ta shihni, është në Twitterin tim, Edward Joseph, ose mund të shikoni një konferencë të sigurisë të Beogradit muajin e kaluar. Jo, për fat të keq, SBA-ja ka pasur një qëndrim shumë të gabuar ndaj Aleksandar Vučić dhe ironikja këtu është se s'ka të bëjë vetëm me Kosovën. Bëhet fjalë për pushtimin rus të Ukrainës, ka të bëjë me tolerancën dhe nxitjen, madje edhe mburrjen e Aleksandar Vučić, ndërkohë që ai po nxit Vladimir Putin dhe deklaratat proruse në të gjithë Ballkanin, gjë që është shumë e rrezikshme. SBA-ja ka pasur një shtytje shumë të dobët kundrejt Aleksandar Vučić dhe pyetja që i bëra ambasadorit Hill ishte shumë specifike. Ishte, siç sugjeruat ju, ambasador Hill, që kryeministri Kurti nuk është partner, po ju pyes, ambasador Hill, nëse Aleksandar Vučić është partner dhe duke thënë dhe duke pretenduar se është partner, kur ai nuk është partner, apo e inkurajon të bëhet ndërmarrës rreziku, ju lutem. Mr. Joseph, Zoti Joseph, çfarë mendoni ju për ndikimin, sepse është një element i rëndësishëm për t'u sqaruar, duke qenë se ju jeni një ekspert në këtë fushë, lidhur me ndikimin që ka Rusia në politikën e brendshme dhe të jashtme të Republikës së Serbisë? Well, this is E po, kjo është një pyetje kyç dhe unë do të theksoja, me kë u takua Aleksandar Vučić dje, me kë u takua dje. Ai u takua sërish me ambasadorin rus, Bocan Harchenko. Kë takoi të parin presidenti Vučić mes ambasadorëve pas 24 shtatorit, jo Chris Hillin, as ndonjë tjetër. Ai vizitoi edhe Kinën kur u takua edhe me presidentin Vladimir Putin. A i takoi, po, por ambasadori i parë të cilin takoi pas 24 shtatorit, në mos gabohemi ishte ambasadori Harchenko. Sakt. Ambasadori i Rusisë, keni të drejtë, në Pekin nuk takoi vetëm udhëheqjen kineze, takoi edhe presidentin Putin. Pra kjo është pyetja. Pse e trajtojmë në atë mënyrë dikë që nuk është partneri ynë, që po ndihmon kundërshtarin ton, Rusin dhe Vladimir Putin? Pse? Ju lutem. Why do we treat him in that way? Please. Mr. Joseph, Zoti Joseph, tani duke qartë se kancelari Schulz, kryeministri Meloni dhe presidenti i Francës Macron janë shumë të përfshirë. A besoni ju se ky presion në këtë nivel të ri të lartë do të vazhdojë kështu apo do të rikthehemi sërish negociatave me Lajçak, Borrell dhe Escobarin? Pse jo? Lajçak and Borrell and Escobar, why not? I see no future for these negotiations if they do not. Unë nuk shoh të ardhme për këto negociata nëse ata nuk marrin një marrëveshje zyrtare, marrëveshje të nënshkruar nga Serbia dhe nga Kosova. Dua të theksoj këtu. Është shumë e rëndësishme për mua ta theksoj. Edhe Kosova ka përgjegjësitë e veta. Sakt. And Prime Minister Kurti has his responsibilities. Edhe kryeministri Kurti ka përgjegjësitë e tij si zyrtare dhe jo zyrtare. E që kam vizituar Kosovën së fundmi, isha në Prishtinë dhe në Mitrovic, madje edhe në Banjsk. Kam biseduar me serbët në Kosovë. Duhet të kuptojmë se ata janë qytetarë të Kosovës dhe është përgjegjësia e kryeministrit Kurti dhe të gjithë ministrave të tij që të sigurohen që në një mënyrë të vazhdueshme qasja të jetë e tillë, të trajtohen si qytetarë të plotë të Kosovës dhe për shembull, policia speciale, e cila sigurisht e dim që ka një rol të rëndësishëm për sigurinë e Kosovës,
Të përdoret vetëm në atë mënyrë që supozohet të përdoret, policia e Kosovës, ju a them, respektohet nga serbët e Kosovës. Kam folur vetë me serbët e Kosovës, ata e respektojnë dhe e vlerësojnë policinë e Kosovës, policinë e rregullt. Duhet të sigurohemi dhe këtu ka një rol presidenti Kurti. Duhet të kthejmë serbët e Kosovës në policinë e Kosovës dhe këto lloj hapash konsistojnë në kontakt dhe mesazhe nga kryeministri Kurti me veprime konkrete që tregojnë, po, serbët në Kosovë, jeni plotësisht pjesë e Republikës së Kosovës. Ju jeni qytetar të plot dhe ne ju vlerësojmë, ju respektojmë. Kështu tregojnë se Prishtina ka në zemër interesat e tyre të vërteta dhe jo Beogradi. Ky është një objektiv strategjik që duhet të ndjek Kosova. Uroj që kryeministri Kurti ta kuptojë këtë. Ju lutem. That has their true interests at heart and not Belgrade. This is a strategic objective that Kosovo should be pursuing, and I hope Prime Minister Kurti understands this, please. Zoti Joseph, ju a bëra këtë pyetje specifike sepse po lexoja kohët e fundit që Borrelli dhe Lajçaku po përgatisin një tjetër, siç e quajnë ata, takim të nivelit të lartë në Bruksel. Çfarë kanë ata për të diskutuar tani, ku Serbia po hyn në zgjedhje dhe presidenti Vučić do t'u ndërlikojë jetën? I don't know what they're preparing. They should be focused. Nuk e di çfarë po përgatisin. Duhet të përqendrohen në propozimin e atyre që ata e quajnë pesë emisarët, SBA-ja, Britania e Madhe, Franca, Gjermania dhe Italia. Ata duhet të përqendrohen aty dhe vetëm aty. Nuk e kërkova këtë. Në fakt i thash Miroslav Lajçak në Budva. Edhe kjo është e hapur. Kushdo mund ta shohë në Twitterin tim tek Eduard Joseph. Mund ta shihni kur e pyeta dhe i thash: Zoti Lajçak, përfitoni nga kjo situatë ku më në fund keni ndikim mbi Serbinë dhe mbylleni këtë kapitull, përfitoni nga kjo. Këtë shpresoj se do të bëjnë. Take advantage of that, and that's what I hope they will do. Zoti Joseph, ju falenderoj shumë vërtet për kohën dhe pikpamjet që ndat me shikuesit e Euronews.al. Faleminderit shumë, zoti. Faleminderit ju. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me të cilën na ndoqët dhe mirupafshim.